Si kanë ndikuar drejtuesit politik, edhe ata janë ndruar shpesh në qytetin e Florës, të caktuar nga Zoti Rama, nga Tirana. Edhe kjo është një fakt që tregon që Zoti Rama nuk e ka ndoshta qetësinë e duhur në Vlorë, kërkon më të mirën ndoshta nga kërkon më të mirën dhe kërkon të marrë sa më shumë vota, duke menduar që ka investuar më shumë në Vlorë sa në çdo qark tjetër të rrethit dhe kjo nuk është përkryer në vota. Duke kemi parasysh zgjedhjet e fundit të përgjithshme në qarkun e Vlorës, ku ka një analizë kryer, që kryer pas zgjedhjeve, doli konstatimi që në Partitë Socialiste i mungonin 8.000 vota në qytet. Dhe kjo ishte një kampanë alarmi për strukturat, por që analiza u la me kaq nuk u vazhdua më tepër. Dhe ndoshta kjo ka qenë arsyeja pas problemeve që aludohen për zotin Ametaj. Ndoshta zgjedhja e zotit Klosi, i cili njihet në Vlorë si një socialist i vjetër, aludohet se nuk ka punuar mirë apo aludohet se i ka çuar diku tjetër ato vota. Jo, kur janë bërë zgjedhje përgjithshme, ka qenë zoti Gjiknuri. Dhe zoti Gjiknuri, para se largohej nga Vlora, që do një analizë të thellë për zgjedhjet dhe për votat, aty konstatua që mungonin 8.000 vota. Pas zotit Gjiknuri erdhi zoti Ametaj, për problemet e tia që aluftohet në kampin Tiranë. Zoti Klosi, duke qenë një përfaqësues tradicional i Partisë Socialiste, njihet në Vlorë si njëri konsensual, njëri i qetë, njëri i shtruar, dhe është ideja për të krijuar atë bashkimin dhe për të afruar grupet e interesit dhe njerëzit e pak kënaqur, të cilët duhet thënë që Partia Socialiste janë të shumtë dhe janë në rritje, kryesisht dhe nga veprimet dhe nga lëvizjet e kryetarit të bashkisë, të cilat nga socialistët konsiderohen të papërgjeshme, sepse duhet të thënë që duhet pranuar që zoti Leli me gjithë përshmërinë e madhe zotit Rama, me gjithë investimet e shumta në Vlorë, nuk ka arritur të ngrihej në nivelin e menaxherit të mirë të qytetit.